Takojemi përsëri bashkë në prezantimin e një tjetër projekti nga Orion Construction. River Residence, era e re e stilit urban. Arkitektura moderne, hapësirat e gjelbra, distanca nga rrugët kryesore dhe statusi i rezidencës janë element që bëjnë diferencën. River Residence ofron ekspozim maksimal, teknologjia avancuar, zona të gjelbra dhe mjedise rekreative, infrastrukture plot rrugore edhe me ndriçim, mundësi parkimi me 2 kate nën tokë, aksesi menjëhershëm në bulevard dhe në oborin e brendshëm të rezidencës. Ndodhet në një nga zonat kryesore të kryeqytetit, buz bulevardit Migjeni dhe bulevardit Jeanne d'Arc, ka akses të menjëhershëm në unazën e madhe dhe të vogël të qytetit. Kjo zonë ka një potencial të jashtëzakonshëm zhvillimi. River Residence, era e re e stilit urban. Përshëndetje e të nderuar televizionistë të Albi UK TV, mirë se keni ardhur në Personazh Alp. Një personazh alp sonte shumë i veçantë, me tre të ftuar special, të cilët disa prej tyre kanë qenë, njëra prej tyre jemi më konkretisht jeni, ka qenë ftuar disa herë dhe unë e falenderoj përsëmërisht për çdo suport gjithmonë, për kënaqësinë tuaj dashur miq, jeni më ftari këshilltare ligjore. Duke qenë se është një prej emërtimeve që unë njoh për enin, na ndihmo pak jeni dashur edhe me ato emërtime të tjera përveç këshilltare ligjore shpejt e shpejt. Okej, unë jam këshilltare ligjore për arsimin e lartë evropian. Faleminderit. Konkretisht punoj në The St. James's Court ose në Kortin Diplomatik këtu në Angli. Jam lektore, përkthyese autore e tjera të tjera. Faleminderit shumë, mirë si gjithmonë. Enes Hoxha student, faleminderit i dashur, faleminderit për praninë tënde në studio, edhe faleminderit për gjitha gjërat e bukura që na ke treguar paraprakisht, por që do na i tregosh në këtë bisedë. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi e veçantë që jemi së bashku, apo jo? Po, dashur teleshikues, më sa po kuptoj, Enesi ka vetëm pak emocione, por ma ka premtuar që do shkoj intervista më smiri, në perfekcion, kështu që unë kam besim tek fjala e ti. Kemi një tjetër ftuare, e kam këtu afër, kjo është gjysma Gracielës, një Graciele dikurshme, është pikërisht Adela Bushi, është konsulente ligjore, por jo vetëm. Mama, tjetër që kemi, mama e një mrekullijet vogël. Ish studente e juridiku dhe tashmë së shpejti studente e bar course që do më thënë së shpejti një barister arshme, mund themi. Pra, edhe ta sharojmë për gjithë teleshikuesit, Adele Dashu më ndihmo. Pra, barister në pozicionin anglez është diku tjetër me avokatin, prokurorin në sistemin ligjor në Shqipëri. A na ndihmon pak që t'ja sharojmë pak edhe teleshikuesit? Po, domethënë avokatët shkojnë edhe në gjyq, ndërsa këtu në Angli është një lloj ndarje, edhe neve jemi të specializuar nga ana ligjore për të shkuar në gjyq. Dhe jo vetëm për të përgatitur dokumentat. Sigurisht, jemi edhe direct access që quhet në anglisht, ose marrim klient të drejt për drejt, që mund edhe të marrim çështjet e personave nga fillimi deri në fund, të përfaqësojmë në gjykatat e ndryshme, shkallave të ndryshme. Kemi aq shumë dashur miq për diskutuar një bashkëbisedim shumë gjerë, por që asnjëherë, sepse ne nuk jemi vetëm këtu për të njohur me këto personazhe shumë interesante, njëri më interesant se tjetri, ne kemi një arsye shumë
të bukur për cilën jemi këtu. Është java, pikrisht java e fundit e muajit të madhërisëm të Ramazanit. Pra, ndoj këto tre figurat mrekullueshme janë sot, pra për të treguar diçka edhe nga vetja, nga jeta tyre personale, pse jo, por edhe për arsyen tjetër nga ana fetare, për disa gjëra të bukura, për disa mesazhe shumë interesante që kanë për të transmetuar. Mirë, e fillojmë me lejoni jeni dashur Adel të lutem, kemi vetëm një djalë, kemi për marak fare, kështu që Enis do përqendrohem tani tek ti. Kam dëshirë të di diçka më shumë nga jeta jote, pra që do thot nga familja jote, për ardha familjare, por shkutimisht meqense kemi shumë gjëra të bukura për diskutuar. Pra ti vjen nga një pjesa tjetër, nga gjysma më e mirë e shqiptarisë, ti vjen nga Kosova. Po, unë prindërmi vjen nga Kosova. Sepse ti je lindur këtu, më falë, unë nga Bova. Unë, po, unë jem lindur rritur në Londër, këtë në Britani, por familjen e kam nga Kosovës. Po, do të përshëndes edhe të falenderoj shumë për këtë shipet mrekullueshme që ti përcjell. Bravo, ty si person, por edhe prindërve pa diskutim që i përshëndesin fort. Po, po prindit e mi me kam su gjuhën, po edhe me kanë quar në Kosovë shpesher, çdo vit. Bravo. Por me mojt lidhjen me Kosovën, e me trevat shqiptare, edhe me gjuhën e me kulturën. Bravo, fantastika, unë i përshëndeta pa diskutim, se nuk ka kuptim që mos t'i përshëndesim dy print të mrekullueshim si print e Enes Hoxhës, që edhe pse Enesi ka lindu këtu, po rritet tu, po shkullohet këtu, asnjëherë, nuk i shput lidhjet shumë mardënët ngushta me Kosovën. Mirë, Enes, prindërit e tu vinë nga cili qyteti i bukuri Kosovës? Baba im vjen ka... Podeves, o Besiana, kam qef me okay. Në tonë. Mija, shtë thuet, keqen. Nëna ime vjen prej një fshat Gjakovës, Cermjani. Bukur fort. I përshëndesim gjitha të vlezëve motra që i kemi dhe që na ndjeki në këto momente. Për vijuar disi tek fëmiria jote, pra ti ke patur një fëmiri, pra lindur dhe rritur këtu kuptohet, pra ajo fëmiri ndahet nga pjesa e Anglisë, e Londrës, me pjesën e Kosovës. Si keni alternuar, pra ju shkoni shumë shpesh në Kosovë, sa ko keni qëndruar atje, sa vare vingo bëni këshu, që ti eruan ka qbuku shqipe më të keqen? Kemi mundu gjithmon dy herë në vit më shku në Kosovë. Që taksative? Po, një herë mas përfundimin e shkollës verës, edhe një herë ose dimër ose përpashk. Mrekulli, më bukur s'ka. Adel, si e kemi punën më ty? Pra, prejardhja jote familjare na tregon diçka në vijat përgjithshme. Adela Bushi, se si më jep një këmbiemër, një diçka të njohur na, oriento pa kush është Adela? Kështu pak më gjërësisht. Atëherë unë vim nga Dibra, qyteti Dibrës, pastaj familja ime është shvendosur nga Dibra për në Tapiz të rrethit Kruj. Vim nga dy prindër profesionist, por me tradita shqiptare, por jo me tradita islame, në fakt. Okej. Okay. Edhe... Por që ti do në ndimosh, më fali dashur, do në ndimosh të kuptojnë pak, sepse prindër i tu fantastik që ne i përshëndesim fort në këto momente, janë prind të mrekullueshëm, por nuk janë këshu besimtar shumë të fuqishëm, apo jo? Po. Ta një nga bëj pak lidhje, si ka mundësi që Adela ka që shumë besimtare e madhe, në nga babaj pak më pak. E kuptoj, faleminderit, po. Tani, unë kam ardhur në Angli në 2014-ën edhe kam studiuar këtu. Në Islam kam ardhur në 2018-ën, të them kam ardhur në kuptimin jam bërë praktikante islamit, në 2018-ën, gjatë kërkesave dhe researcheve të mija personale, për fen. Okej, okay, si i bërë ato kërkimet e tua, se këto janë gjërat bukra tani të lutëm, që mos t'i kalujmë këshu shkarazi, me përqen që detajohemi pak tu, ndalemi pak. Ishte një lloj periudhe që isha këtu në Angli, fillimisht kam qenë vetëm me motrën, nuk kam pas domethënë pjesëtar tjerë të familjes, prindrit nuk i kishim këtu edhe kaluam ato peripecit tona që besoj çdo emigrant në Angli deri diku i ka kaluar ose po i kalon. Edhe kisha nevojë për atë mbështetjen nga një forcë tjetër përveç se njerëzore, gjithmonë isha në kërkim të një diçkaje tjetër të Zotit me pak fjalë, por që nuk e dija në cilën mënyrë ta praktikoja, në cilën mënyrë ishte më e mira për ta kërkuar Zotin.
Në ato kohë, domethënë, kam bërë shumë kërkime, edhe madje e tregoj shpesh të histori, kam vajtur edhe në kish, një muaj, e kam ndjekur çdo të diel, isha e hapur për çdo lloj feje të mundshme që thjesht mjafton që të udhëzohesha. Pas researcheve, pas kërkimeve që kam bërë edhe të budizmit në fakt, arrita më në fund edhe aty ku gjitha përgjigjet e mia, gjitha pyetjet e mia e morën një përgjigje. Kam qenë gjithmonë shumë natyrë filozofike, edhe më duk sikur fillova të lexoj dhe të kuptoj Islamin, më duk sikur të gjitha ato pyetje filozofike u përgjigjen, edhe nuk kisha më atë ndjesinë se kush jemi, nga vim, pse jemi këtu. Në këtë mënyrë kuptova që për mua Islami ishte edhe është e vërteta edhe feja që unë doja. Që mos na emocionon shumë të keqin, ama të keqin mos na emocionon. Adela dashërmi që është një më kujton shumë gjëra nga vetja ime disa vite më parë, bëhet fjalë pse jo disa dekada më parë dhe më pëlqen mënyra se si shpreh gjërat, shumë si një Graciela vogël, sepse unë dhe Adela kemi sa dekada ndërmjet. Vetëm ja doj se besoj. Dy gjysëm. Mirë jeni dashur me këto dy mrekulli që mi ke sjellë në studio që unë të falenderoj përzemërsisht sërish. Si je njohur pikërisht me Enesin edhe me Adelen? Pra keni patur ato takimet tuaja në xhami, në lutje, në shkollë, takime familjare? Si je njohur pikërisht me këto dy mrekulli këto? Historia ime në Londër kthehet 17 vite pas. Në një kohë kur Enesi ka qenë verse fëmijë. Patjetër. Jam njohur me prindërit e Enesit në një Ramazan në 2006, okay. Këtu në Londër. Dhe që prej asaj kohë kemi patur marrëdhënie shumë të ngushta dhe bashkë me Enesi ka dhe një vllaj dhe një motër, Ekremin dhe Sarën. Kanë qenë gjithmonë në atë rrethin tonë të aktiviteteve islame, perfect. Sociale, adhetare. Dhe mund të theme gojën plot se këto janë model i të rinjve shqiptar këtu në Britani të Madhe. Jo vetëm që e njohin gjuhën edhe kulturën shqiptare, por edhe e dashurojnë atë. E nisi është i dashuruar pas kulturës shqiptare. Do me thënë e njohë prej fëmiris dhe jemi rritur bashkarisht në të njëjtën kohë, ky është rinuar edhe ne. Edhe ne po rinohemi, e të keqën të bëjmë shatani. Edhe ne rritemi. Edhe ne, jashtë. Ndërsa me Adelen jam njohur fare rastisht, jo më lartë se sa një javë më parë. Vetëm kaq? Vetëm aq. Po si e njohë Adelen e bukur? Një studente më kërkoj, tha, kam nevoj për konsulencë ligjore, dhe dua të di se cilat janë rrugët ligjore për të qëndruar në Britani. Ajo është studente faktikisht, okay. Ka ardhur nga Shqipëria para 2 vitesh. Dhe unë i thashtë të lutem vetëm mos u merrni me këto mënyrat jo ligjore me të cilat mundohen shqiptarët që të vinë këtu, do të gjej tashti kë që është e përgatitur nga ana ligjore. Edhe i bëra telefon drejtorit gazetës The Albanian, ku unë jam edhe editore e gazetës. I thashtë të lutem, më jep një kontakt të një avokati që merret me çështje shqiptare. Dhe na doli Adela bukur. Dhe më tha, dëgjoj, me qënë se e ke të rrethit islam, po t'jap një vajzë që është muslimane e mbuluar me shami. Që. Dhe, okej, okay, edhe i bëra telefon Adelës. Po si e me Adela i mirë. Qëlloj që atë natë unë kisha organizuar një iftar me disa studente dhe i thashtë dëgjoj. Nuk njihemi dhe ndoshta është... Nga të iftarin që isha eftuar dhe jo, unë? Jo. Ajo ka qënë me zonja të komunitetit, ka qënë mbrëm. Që unë të kërkoj ndjesë publike që nuk kam patur mundësit vi, unë kam marrë pjesë ashtu si që din të kërkoj ndjesë që po të ndërpresë, kam marrë pjesë, kam qënë eftuar dhe kam qënë me shumë krenari e them, ndër ato persona shumë të kënaqur, shumë të nderuar që kam qenë e ftuar në disa iftar në qytetin e Shkodrës, por jo vetëm, edhe në Tiranë më gjerë, por që fatkeqësisht ftesës së enit nuk munda t'ju përgjigjem, kështu po ta them nga rast të tjera mos kimë. Po patjetër, po. Pra të ftesë speciale që im ke bërë kërkoj ndjesë publike. S'ka problem. Është kënaqësi të kemi dhe do të të kemi sigurisht në evente të tjera. Pastaj si Adela, më një herë sapo i thasha kam një rast, një student që kërkon konsulencë ligjore dhe ishte shumë e hapur, shumë dashamirë se për të dhënë edhe konsulencë falas nga shtëpia. Faktikisht ishte në shtëpi me fëmijë, është me leje lindje. Po. Dhe kjo ishte një rast tepër i veçantë që jo gjithkush e bën, jo gjithkush e ofron një ndihmë të tillë. Dhe i thash dëgjoj, kam një iftar sonte me disa studente. A vjen dhe ti aty edhe takosh me to dhe bisedon, edhe ne njihemi më nga afër.
dhe po bëse me një beb të vogël, bëri të pamundurën që ta akomodoj fëmin me nënën e saj dhe gjeti kohë për të ardhur për të na u bashkangjitur në atë iftar. Fantastike. Ku me thënë drejtën disa shpirtra janë të lidhur për te kohës dhe ne ndjejmë atë ngrohtësin dhe afërsin. Sikur, mua më duket sikur e njoha Adelën ka vite, dhe jo sikur e kam takuar, kjo është hera e dytë që unë e takoj Adelën. Është e dëvançme për të dyja ju, faleminderit. Por, do takojmë edhe të mërkurën, kemi një iftar me disa studente, ku unë dhe Adela jemi pjesë, do me thëmë, e shiko sa bukur, në këtë, do takojmë për sëri, do me thëmë, brënda disa ditës, shumë shkurëtër, pa. Shumë heri me takuar. Shumë interesante. E kam dëshirë, jenë me ndimo pak në një element që ne e kemi, e cekëm pak, pak se para se të fillonim intervistën. Diçka bukur e nejsi po bën në Kosovë, Shqipëri, Angli dhe Anasjeltas. Më ndimo ti, pastaj do më ndimoj konkretisht e nejsi. Si është e mundur që ato gjërat e bukrat shkollës këtu në Angli, në Britanitë Madhe, e nejsi ka lidhur direkt dhe praktiken po e zhvillon në vendin e bukur në ska. Si Shqipëri, Kosovë, ska e pikë mbarot. Me thënë drejton kjo i takon i përket e nejsi dhe i sigurisht do të ta... elementin që tim përmënde. Do të ta elaboroj më gjatë. Pa tjetër. Por e nejsi studion për inxhinieri. Dhe në kuadër të këtyre studimeve, universitetet këtu japin një vit praktik pune, për të cilën me sa di unë, Enesi ka zgjedhur, zgjodhi që ta bëj se tani është në master, Enesi e kishte vjetë këtë, zgjodhi që ta bëj në Kosovë. Arsye pse, çfarë është? Tashi Enesi dashur, më ndihmo, faleminderit i dashur që më ndihmove. Si ndolli? Pra, ti ke kryer të gjitha studimet që nga shkolla fillore, dhe deri në ditët e sotme ti ke kryer gjitha studimet e mundshme në Britaninë të Madhe. Por asnjëherë siç e cekëm edhe pak më parë, kur nuk u shkputet dhe mendim Zotit nuk do të shkputesh kurr nga Shqipëria dhe nga Kosova. Tani më trego pikrisht këtë pjesën e praktikës, këtë një vjeçart kësaj praktike që u parashtrua nga shkolla jote angleze për ta realizuar pikrisht në Kosovë. Si ndolli, pse ndolli, çysh ndolli? Sa bukur që vendose pikrisht isha aty, sa mirë që u pranua nga shkolla, kush vendosi që ti ta bëje këtë pjesë të praktikës në Kosovë dhe jo në ndonjë shtet tjetër? Mas e kom përfëndu bachelor në inxhinieri mekanikës, kom pas qef me bodo eksperiencë rreth punës në Angli, po tane me erdhë një oportunitet më punu në Kosovë. Kërë këmë këshyrë që farë punë u konë në Kosovë, u konë ma shumë puna analist e shqitjeve, data analist që thajmë në anglisht, në Kosovë e këmë marë meneherë, me knasi. Sepse unë jem shku në Kosovë shpesh herë, gjdo vitë, po kur nuk këmë nejtë në Kosovë, një vitë. Edhe këmë pas qef me qëllim, me arsyje personalisht më shku në Kosovë, po me zhvillu për me përmërsu falë gjuhën, me zhvillu dijen për kulturë, pra, e histori. Po e thua këshu direkt në emision, ti ke qëndruar një vit në Kosovë pardhur në Angli fare? Ke qënë atje një vit? Po, kam jetur në Kosovë. Si e thot me knacin më të madhe, po, kam jetuar. O, zëpsa i mirë që je. Këshu je i mirë gjithmonë, vetëm transmitim, vetëm shpi, vetëm shoqërin, puna, po gjithandej. Është i mirë gjithandej, ata them unë. Është i mirë gjithandej, është i veçantë. Se përconi jeni direkt. E njësi është shumë i thjeshtë edhe nuk mundohet që të mos e lavdroj veten le të themi, në atë kuptimin që kërkon që të jetë sa më i thjeshtë edhe. Po tani ne duhet të themi këto gjëra bukura se janë për t'u vlerësuar, o janë për t'u vlerësuar dhe jo gjithë shqiptarët që kemi anë mbar botës, posaçërisht këtu në Angli, janë në nivele të mira, fatkeqësisht. Unë jo më kohë të thash është një nga të rinjt bujtill apo jo. Një nga të rinjt model, që unë mund t'i quaj është një grup të rinjsh këtu, jo vetëm e nejsi, janë shumë. Pa diskutim. Janë të shumë. Po që ne kemi dëshirë që t'jemi gjithë. Fatmirësisht. Dhe unë mund t'i quaj ambasador të kulturës shqiptare. Këto kudo ku shkojnë, përfaqësojnë kulturat shqiptare. Pa çka se nga cili vend i trevave shqiptare vinë. Pa tjetër. Do ndalemi në këto momente dashur me tek Adela. Adele dashur, siç na tregove, pra ti je njohur, vjen nga një familje shumë e mirë, me shumë tradita, me shumë kulturë, nga një familje muslimane, po jo kështu praktikante.
E drejt, po. Ti na tregove dhe se si je njohur pikrisht me me fen muslimane më me detaje, se si je njohur me islamin, si ka qenë rrugtimi yt nga 2018 dhe deri në ditët e sotme. Dhe si vazhdon? Dhe si mendon që do vijoj? Faleminderit. Atëherë, në fillimet e mia në fakt nuk kam patur ndoshta grup shqiptar këtu që të më ndihmojnë me anën e fesë. Megjithatë, më bëhet shumë qefi që në vazhdimet e mia, edhe tashmë, kam një grup të tillë bashkë me Jenin, përfaqësuese. Edhe mua mos më harroni, ju lutem. Edhe ti, Gracie. Edhe mos më harroni mua. Edhe kjo është diçka shumë e rëndësishme, për arsye se ne jemi shqiptar, edhe ngado që ne të mundohemi të marrim ato dijen nga muslimanë të racave të ndryshme, absolutisht s'ka asnjë gjë të keqe, por backgroundi i të gjithëve ne e shqiptarve korrespondon në një lloj mënyre, edhe ta marrësh dije nga shqiptar të Shqipërisë, edhe të kesh një lloj rrjeti social shqiptar musliman, një lloj përkrahje të tillë është shumë e rëndësishme mendoj unë, sidomos në një shtet të huaj. Kështu që fillimisht kam nisur vetë si rrugtim. Ka qenë një rrugtim dhe vazhdon të jetë shumë i bukur. Jam shumë e kënaqur, duke edhe mund të them që përveç meje, fatmirësisht familja ime ka përfaqësuar islamin edhe janë plotësisht praktikant bashkë me motrat, me vllajin, mamin, babi i cili po i përqafon pak më shumë çdo ditë, pavarësisht se jo në nivele që e kemi përqafuar në të tjerët, por gradualisht. Edhe sigurisht secili, kjo është e bukura se secili ka rrugtimin e tij, nuk është as pak i detyruar, edhe kjo bëhet vetëm me mënyrë intelektuale, që njeriu të bindet intelektualisht për atë që dëshiron të ndjek, është diçka personale, nuk është as pak, domethënë, e influencuar apo e imponuar, është një zgjedhje e një personi, po flas në rastin konkret, e cila e ka parë, domethënë, jetën në Shqipëri, edhe gjithashtu në Angli, po them jetën në Perëndim, edhe ka bërë zgjedhjen e saj të pandikuar nga shoqëria, nga mediat, nga atmosfera e momentit, domethënë, komplet bazuar në kërkimet rreth Zotit. So, në këtë pikë jam për momentin, edhe çdo vit që kalon, sigurisht njeriu përmirësohet, përmirëson karakterin, sepse i tillë është Islami, të përmirëson, të zbukuron, edhe të zbukuron sjelljen. Unë jam në këtë procesin e rritjes dhe të zbukurimit të vlerave dhe të sjelljes për momentin. Faleminderit shumë, dashur. Të lutem ma lejo ta përmend, kërkoj ndjes. Ju kërkoj ndjes, dashur miq, sepse në kuadër të respektit për gjithë të ftuarit e mi të mrekullueshëm të ditës së sotme, tavolina është bosh, vetëm përsa i përket ushimeve, pijeve edhe ujit, në respekt të agjerimit, në respekt të juaj dashurmi që po na ndiqni, unë kam preferuar, kam vendosur që spakut një orë transmetim, të jemi gjithë bashku gjithë një lloj. Kërkoj ndjesjen, ndoshta momente edhe mund të emocionohem, sepse nuk është e lehtë për mua, por që besoj që do t'jetë diçka e bukur, apo jo. Pra, ne të njihemi disi edhe më shumë në këtë një orë transmetim, në këto minuta që ne i do ndajmë së bashku me teleshikuesin e nderuar që na shoqëron, na ndjek gjithmonë e kemi teleshikues besnik. Jen, si po ndihesh në këtë periudhë të agjerimit? Sepse kanë kaluar disa ditë, tash ne na kanë ngelur diku edhe 10-15 ditë, presupozoj që me datën 22 prill do të jetë Fitr Bajrami, apo jo? Më ndihmo të lutem. Po. Si po të shkon agjerimi apo si gjithmonë? Në perfekcion. Unë, me qënë se filluam tashmë me pjesën e Ramazanit, ju uroj të gjithë besimtarve që kanë mundur, të kanë gjetur forca në vetë vete, kanë patur atë dëshirën e mirë, një agjërim të pranuar, një muaj të pranuar, dhe atyre të cilët kanë patur dëshirë të agjërojnë, por që nuk kanë arritur për arsye të shëndetit apo arsye të tjera. Po ku gjenë forcën o jenë, ke shumë vite që agjëron, sa vite ke? E kam harruar sa vite, që 14 vjeç. Sepse ne po e shikojmë që ne ju kërkojmë ndjesë sërish, na duket sikur po na mungon ujin në tavolinë.
dhe ju nuk ju mungon nga mëngjesi deri në darkë asgjë fare. Si arrini? Të lutem na trego ato sekrete që janë gjithmonë me përgjigje disi dhe misterioze. Se si ka mundësi që një person zgjohet në mëngjes shumë i freskët, fillon ushqehet me ato gjërat e ati vakti, pastaj gjatë gjithë ditës merret me aktivitetin e përditshëm dhe vjen darka dhe fillon vakti tjetër. Pra na ndihmo pak Vrasila, agjërimi është, një fenomen multidimensional. Ai është edhe ka dimensionin prek dimensionin shpirtëror, dimensionin fetar, dimensionin shëndetësor, shoqëror, pra është një në momentin që njeriu përgatitet psikologjikisht, nuk e ka as pak të vështirë për ta agjëruar ose për të kryer një veprim tjetër, le të themi një duhan pirës i cili vendos në mënyrë psikologjike për ta lënë duhanin, e lë duhanin sepse e ka vendosur. Një person i cili vendos të ngjisë Everestin, bën të gjitha përpjekjet dhe arrin ta ngjisë Everestin sepse nga ana psikologjike ai është i përgatitur dhe përgatit veten nga ana fizike për ta kryer këtë veprim. Kështu edhe agjërimi. Ne tashmë jemi në fund të Ramazanit faktikisht, mbas një jave me shpresë të Zotit në varësi të Hënës, po mbas një jave do të kemi Fitr Bajramin. Kemi patur 10 ditëshin e parë të agjërimit i cili ka qenë mëshirë, 10 ditëshin e dytë që ka qenë falje dhe ky 10 ditëshin e tretë që po hyn është shpëtim për njeriu në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra është lidhje ndërmjet dy dimensioneve të dy botave të ndryshme, të cilën njërën e jetojmë dhe tjetrën vetëm e përfytyrojmë. Po nuk është e pamundur për ta përfytyruar për arsye se nuk është hera parë për ne si njerëz ekzistent në këtë botë që jetojmë diku kur ne kemi jetuar diku tjetër të cilën as nuk e mbajmë mend dhe nuk e përfytyrojmë dhe po i referohem jetës në barkun e nënës, në mitrën e nënës. Të gjithë ne kemi jetuar në barkun e nënës, kemi ngrënë, kemi pirë, kemi lëvizur, por nuk e mbajmë mend një jetë të këtill. Pra, edhe nuk është e vështirë për të përfytyruar atë çfarë vjen më pas. Në fund fare jeta është me stacione, është lindja, është jetesa, zhvillimi që ka njëriu gjatë jetës, është edhe ndrimi i jetës, dhe prandaj thuhet ndrimi i jetës, nuk përfundon jeta aty për të vazhduar pastaj me jetë tjetër. E thot fjallë e vetë ndrimi, po. Le të kthehemi tek ajo që përmendët ju. Agjërimi e dimë, kemi diskutuar në këtë studio dhe nuk duam që të kthehemi më tek ato dispozitat për të kush agjëron, kush nuk agjëron, por vetëm për një me një fjali të shkurtër, është detyrë, është obligim për të gjithë ato të cilët kanë arritur moshën e pjekurisë, të cilët janë të shëndetshëm, nuk i pengon pra ana shëndetësore. Është një nga shtyllat e Islamit, nga 5 shtyllat mbi të cilat qëndron Islami dhe është detyrim për gjithkënd për ta kryer për ato të cilët janë të besimit Islam sigurisht, por kemi thonë që ka edhe jashtë besimit Islam të cilët i bashkëngjiten agjërimit të muslimanëve, veçanërisht në natën e Kadrit që presupozohet të jetë në një nga këto ditë të cilat në të cilat ne kemi hyrë dhe deri në vazhdim. Ose nata e caktimit që themi që në Kur'an konsiderohet si nata më e madhe se 1000 muaj, e ka vlerën më të madhe se sa 1000 muaj. Sikur ta agjërosh 1000 muaj, nuk e ka vlerën e kësaj nate, domethënë. Kjo nuk do të thotë që ta agjëroj këtë natë se zeja se kam agjëruar 1000 muaj, që ta sqarojmë. Por le të kthehemi pak tek dimensionet e Ramazanit. Tham që e agjërimit. Tham që ka dimension le të themi fetar, për arsye se është obligim e tham, por kemi dimensionin social, për arsye se është bashkim social, si tham, takohemi me shoqërinë, me familjen, bashkohemi të gjithë së bashku, agjërojmë gjatë gjithë ditës, njeriu privohet nga e ngrëna, nga e pira, nga marrëdhëniet personale. Më falë dashur që të ndërpres. Po privime ndikojnë në jetën e përditshme, pra në suksesin, aktivitetin, në punë, sportive etj. Etj. Ndikojnë sepse rrisin energjinë e individit. Njeriu që agjëron është më energjik dhe këtë na e ka vërtetuar mjekësia. Në momentin që mjekët duan të bëjnë një ndërhyrje mjekësore, duan të bëjnë analiza të ndryshme, e këshillojnë, nuk ka rëndësi në cilën fe jemi, po flasim nga ana e mjekësisë, e këshillojnë të sëmurin që të agjërojë.
Dhe në mjekësi njihet ajo që quhet agjërimi 18 orë në ditë, nga ora 7 e mbrëmjes ose 6 e mbrëmjes deri të nesërmen në drejt në orën 1. Dhe të gjithë njerëzit e pranojnë pa problem këtë, sepse i ka thënë mjeku që nuk duhet të ha, nuk duhet të pi, me qëllim që trupi të filtrohet. Ky është një filtrim i trupit. Por nga aspekti a ndihesh i lodhur, a nuk ndihesh i lodhur, çdo njeri ka të ndërtimin e ti trupor, ka njërës që janë më të fuqishme, dhe sigurisht me rinin, rinia është më e fuqishme, sa më shumë të kaloj mosha, aq më shumë njëri u fillon dhe dopsohet, por provat kanë treguar që të gjitha moshat arrin të mbajnë agjërimin. Nëse e mbanë Enesi që është 20 vjeç sot, e mbaj unë që jam në një moshë më të madhe se Enesi, e mbanë mamaja ime, e mban gjyshja ime, do me thëmë të gjithë këto breza tregojnë që munden të mbajnë. Ma dje dhe mbesa ime që është 8 vjeqë sot, bën atë përpjekjen e saj të agjëroj. Askush nuk i thot agjëron? Absolutisht. Por shikon të tjerët... Besimi në Zot është pa diskutim. Shikon të tjerët dhe thot, unë do agjëroj, mirë i themi ne, agjëroj dhe agjëroj tani deri sa jenë shkollë, kur vishë në shpiha drejkën. E të marrë së skeqen. Por... Se normalisht në dizë është i vogël e shumë e rejë. Është ajo thjesht përgatitja shpirtërore dhe emocionale dhe psiqike, psikologjike, do me thënë që ka njeriu. Nuk është as pak e vështirë të agjërosh. Të paktën e parë nga ajo çfarë nga praktika ime e punës dhe nga lidhjet jo, nga lidhjet të cilat un kam patur me njerëz të tjerë që më janë drejtuar dhe më kanë pyetur. Është thjesht mënyra si e përgatit ti shpirtin. Agjërimi tham është shpirtëror, është trupor, por është edhe material. Për arsye se në këtë muaj këshillohet më shumë bamirësia. Jo se nuk këshillohet në muaj të tjerë, por në këtë muaj ka dimensione të tjera dhe ka shpërblime të tjera. Dhe në këtë muaj nuk ka në asnjë kohë të vitit, asnjëherë, një le të themi një njeri i cili është në gjendje materiale apo të përdorim fjalën i pasur, por që nuk është në gjendje shëndetësore, vuan nga ana e shëndetit, dhe ai kërkon me ngulm një të varfër që t'i japi vlerën monetare që i takon atij për ta nxjerr, pasi nuk agjëron dot vetë, ai duhet të nxjerrë një vlerë monetare, që është vlera e ushqimit ditor që ka ky, që shpenzon ky, duhet t'i japi dikujt tjetër, një agjërues tjetër që është në gjendje të dobët ekonomike, përdorim fjalën i varfër në këtë rast. Pra, nuk ka asnjë moment tjetër të vitit kur një i pasur kërkon me ngulm një të varfër që t'i japi vlerën monetare të ushqimit ditor, po themi. Mund t'jetë shumë e madhe, po minimumi është ushqimi ditor. Në aspektin social, pra, është ndihmë, bashkim, jo vetëm thjesht për t'u takuar grupe njerëzish, komunitete të ndryshme me njëri tjetrin, por edhe për të ndihmuar njëri tjetrin, për të ndihmuar ato që janë në nevojë. Në aspektin shpirtëror është pastrimi shpirtit, sepse unë nisa ta them, është jo vetëm agjërim nga ndalim i ushqimit të ngrënjes dhe të pirjes nga lindja e diellit deri në perëndim të diellit, por është privim i vetes nga thashethemet, nga fjalët e padobishme, nga cmira, nga zilia, por nxit durimin, është nxitës i durimit. Pra e parë në të gjitha këto dimensione ai e kompleton njeriu, e përmirëson njeriu. Dhe ne prandaj themi, hym në Ramazan, hym në agjërim me gabime të shumta, por shpresojmë që të dalim nga Ramazani, nga shkolla e Ramazanit, shpresojmë që të dalim me diplomën e përmirësimit. Sepse të perfekcionimit nuk ka, njerëz perfekt nuk ka në këtë botë, Zoti është i vetëm ai që është perfekt, por ne mundohemi. Çdo njeri kërkon nga vetja, në momentin që ti kërkon nga vetja të përmirësohesh dhe i lutesh Zotit për të përmirësuar, atëherë gjithmonë duke qenë kërkues ndaj vetes. Sepse njeriu është gjykatësi më i mirë i vetes së tij. Pa diskutim. Në momentin që ai mediton me vete dhe analizon veten, e kupton që ka shumë gjëra të mangëta. Aty e kupton që duhet të përmirësoj shumë prej vetes. Dhe duke kërkuar që të bëhet njëri më i mirë për vete, është më i mirë për familjen, është më i mirë për shoqërinë. Dhe për komunitetin dhe për shoqërinë në përgjithësi. E nesë, si po ndihesh, prej sa vitesh ti agjëron? Besoj se i ke disa vite edhe ti. Jo sa jeni, okej, okay, jam dakord, por disa tashmë janë bërë edhe tek ti. Sa vite ke që agjëron? Unë prej pse kam qenë vogël të agjëroj
gjys dit, që thajmë, më përgadit. Gradualisht, po. Gradualisht, ka dalë, ka dalë. Prej se kom bo 13-14 vjetë, edhe unë e kom njës me agjeru regullisht. Regullisht, këtë ditën. Si po ndihesh? A ndikon të këti agjerimi, me gjithse besimtari, unë kam besim të plot që kush është besimtar, agjeron pa pikën e problemit edhe, ashtu, unë jam shumë dakord me aty që tha jeni, kush ka dëshirë ta bëjë diçka me besim, me vendosshmëria, e realizon pikë mbaro edhe, ajo është e kam bindjen, pra atë e kam bindjen dhe nuk më ndron kush mendimin tim kollaj, shumë lehtë. Si po ndihesh? Si po është, tashme kanë mbetur edhe pak ditë në agjerim, apo je i suksesshëm si gjithmonë? Po, jo, falenderim Zotit, jam i suksesshëm, nuk kam pas problem këtë Ramazan me agjeru. Çdo secili njëri ka është ndryshe, ka do probleme ndryshe, dikush e nin urin më shumë, tjetri uji mungon më shumë. Është vërtet. Por çdo besimtar kush e ka do të thonë njëtin e pastor me agjeru për vete për Allahun, nuk e kalon pa problem. Është e vërtetë. Adel, si është situata me ty? Të shumë mirë. Ne e presim Ramazanin me gëzim edhe të tjerët mbas e habitën, pse ne e presim Ramazanin me gëzim kur do rrim pa ujë edhe pa bukë, por kjo nuk është qëllimi i vetëm i Ramazanit, si që tha edhe zonja jeni. Ne e presim e gëzim sepse jemi në atë periudën e pastrimit shpirtëror, të leximit më shumë të Kuranit, pasi Ramazani është edhe muaj i Kuranit, të dhënjes së bamirësisë, të faljes më të shumë, sidomos për shembull në gjatë Ramazanit, bëjmë edhe teravit, pasi mbarojmë të ngroni iftarin, janë edhe disa falje të zgjatura teravish, janë edhe, ose po flas nga ana fiks e legjislacionit, pasi e përmendi zonja jeni, po flas për këtë pjesën më sociale unë, janë edhe iftaret, për shembull, që e bëjnë njeriu social me motra dhe vëllezër mblidhen për iftare, ka do me thënë bukurit e tjera, përveç se shpirtërore, ka shumë gjëra që e lidhin edhe komunitetin me njëri tjetrin. Ramazani është edhe muaj sa është individual, që kemi ato detyrime tona individuale, të pastrimi ton individual, aq është edhe social, sepse përfshin edhe individin, për shembull në darkë bashkarisht. Gjithashtu Ramazani sjell edhe familjen, kur familjarët agjojnë së bashku, i sjell së bashku. Është një pjesë, është muaj më i bukur i vitit për ne muslimanët. Edhe un jam gjithmonë shumë e lumtur, ka 5 vite që agjëroj që në momentin që e kam nisur të plot, pavarësisht ndonjëherë, ndonjë ditë siç e bëjmë dhe bëja më përpara në Shqipëri thjesht për prov, ose kur shikoja gjyshen që ishte vetmja që agjëronte Ramazanin, e pres gjithmonë me gëzim, nuk është e vështirë për mua personalisht, edhe me pak disiplinë. Po këtë vit e dashur, më faqë që të në bërë, këtë vit ka një Ramazan që diqëm të këti, ka një Ramazan ndryshe, ka një Ramazan edhe më të bekuar, Sepse është edhe ëngjëllin në mes aty, tash na trego si ndihesh. Mua Ramazanin e kaluar kam qenë 7 zan edhe më shumë se gjysmën në fakt e kam arritur të agjëroj, pastaj pjesa tjetër si ishte mundur për arsye shëndetësore. Këtë Ramazan e kemi pjesë tonën Rejanin e vogël, edhe e kam zbukuruar vendin me drita, e kam bërë ato kalendarin e tij me emrin Ramazani i parë i Rejanit. Pari pa diskutim, është diçka veçantë. Është diçka që dua që ai ta mbaj mend. Ndryshe, domethënë pak siç është rritur Enesi, do jem te kjo pjesa e prindërve që dua ta ndihmoj fëmijën tim, dua ta arris patjetër me traditat shqiptare dhe fetare. Madje e kam prekur edhe pak më parë kur po bisedonim, emri i tij kam vënë dy emra. Emri i tij është Rejan Gashi. So, pjesa e parë e emrit do thotë është një ndër portat e xhenetit, pikërisht për agjëruesit. Ndërsa pjesa e dytë e emrit është pjesë nga vjenjati i tij, nga Gashi. So, është Gashi në tropoj, edhe është pjesë e anës së shqiptarisë. Edhe gjithmonë jemi munduar që të ndërturim të dyja,
edhe t'i ruajmë qoftë traditat islame, qoftë traditat shqiptare, të ndërthurura. Pra aq kohë sa traditat shqiptare përkojnë me traditat islame, ne gjithmonë i ndjekim në mënyrën si që janë shqiptare dhe islame. Në kohën që nuk janë të njëjta, ne gjithmonë ndjekim praktikën islame, edhe ku përkon me shqiptaren, i ndjekim edhe shqiptaren. Do me thënë, mundojmë gjithmonë të ndërthurim, gjithmonë të mbajmë mend gavim, gjithmonë duam të arrisim fëmijën me gjuhën, me kulturën dhe me tradita shqiptare, pastaj me tradita e tjera. Të vëmë një ekuilibër ndërmjet fesë dhe dashurisë. Absolutisht. Një ekuilibër aty është interesantja për çdo gjë. Gjithmonë në fe e mesmja është e harta, edhe në këtë rast në edukimin e fëmijës, duam të të mesmën, ne do mundohemi pastaj. Do mundohemi pa diskutim, inshallah të shpresoj. Dhe fakte tregojnë edhe me djalin që kemi patur vjet këtu në studio me Kamilin, por edhe me Enesin, fakte tregojnë që nëse mundohesh dhe përpiqesh, ja arrin. Pa diskutim, gjithmonë është taksative. Jeni dashur, një mesazh, unë kam dëshirë t'i edim, ti di shumë mirë, kemi vite tashmë në ne që njihemi, unë e falenderoj Zotin, jemi njohur në një ceremoni të një feste apo jo, në mos gaboj të lutem më ndihmo, kështu që ne do e mbajmë njohur me 28 nëntor, Gracila, kur ti incizoje aktivitetin ja sa kohë 28 nëntorit, i cili ishte organizuar nga bashkësia islame, nga shoqata Drita, ose për ndryshe shoqata e muslimanëve të Ballkanit. Mirë dashur, unë do të kisha dëshirë në këtë momente të kishim një mesazh, një urim, një mesazh edhe për këto ditë që na kanë mbetur për punë të agjerimit dhe një urim për Fitër Bajramin. Si do i përcjellë nëpërmjet ekranit Albik TV e pikërisht nëpërmjet personazhave. Unë dua të përshëndes të gjithë shqiptarët dhe ato muslimanë në veçanti, të cilët kanë arritur të agjërojnë, të kenë një përfundim të mirë në të gjitha këto ditë që kanë ngelur, të shtojnë adhurimin, për arsye se janë ditët ku ne më së shumti e kërkojmë natën e kadrit, pra natën e caktimit, atë natën e veçantë që tashmë është natën e madhe, siç thuhet në Shqipëri, që është më e mirë se sa një muaj, e kërkojmë në çdo ditë, qoftë në agjërimin e ditës, qoftë në adhurimet që kryejmë, qoftë në dhënien, ato që nuk e kanë nxjerrur zekatin, ta nxjerrin zekatin, që është 2.5% e pasurisë që nxjerret një herë në vit dhe zakonisht njerëzit e nxjerrin në Ramazan për të mos e harruar kohën, se kur nxjerret dhe kjo është në ndihmë të shoqërisë, të atyre që janë në një gjendje më të pamundur ekonomike. Të shtojnë leximin e Kuranit, të shtojnë falje, të shtojnë dua, të shtojnë lutjet, namazin e natës, ashtu si që tha edhe Adela, në këtë muaj është namazi i Taravive, që është i veçant vetëm për muajnë e Ramazanit dhe nuk është në një muaj tjetër, dhe të mos harojnë në thënien e profetit Alayhis Salam, i cili thotë se si kur njerëzit të adinin vlerën e vërtet të Ramazanit, ato do të dëshëronin që gjithë vitit të ishte Ramazan. Pa diskutim. Unë juroj të gjithë muslimanve të kem patur një muaj të lehtë, të begat, të pranuar dhe të përcjellin vlera mesazh, vlera paqe, vlera dashurie, vlera përmirësimi. Duajeni veten, duajeni fen tuaj, respektoni vetveten, për arsye se nëse respektoni vetveten dhe të tjerët do t'ju respektojnë. Përpiquni që të jeni ato që dëshiron Zoti që të jeni, për arsye se kjo është e vetmja mënyrë që të perfeksiononi veten, të arrini më të mirën e mundshme për veten tuaj, për familjen tuaj të ngushtë, për rrethin tuaj shoqëror, por edhe për të gjithë shoqërinë. Sot jetojmë në një kohë tepër të vështirë, do thoja, dhe edukimi i fëmijëve është challenge, është sfidë. Prandaj mundohuni të edukoni veten në radhë parë që të jeni të aftë të edukoni pastaj fëmijët tuaj në atë çfarë në vlerat morale që i duhen individit dhe shoqërisë. Vetëm duke rritur një brez të aftë, një brez të moralshëm, një brez të edukuar për të përmirësuar shoqërinë, vetëm kështu ne mund të arrim në atë çfarë në qëllimin afat largët që i kemi lënë vetes për të mos lejuar që shoqëria të prishet dhe të shkatërohet. Për arsye se kjo është vërtet një sfidë tepër e madhe që
është aktuale dhe ne duhet të dim të gjejmë rrugët, të gjejmë mënyrat se si ta mposhtim këtë sfidë që na ka vënë koha përpara. Ju uroj të gjithëve paqe, gëzim, shëndet, begati dhe Ramazani nuk përfundon me ardhjen e Bajramit. Kjo është vetëm thjesht fillimi. Përgatitja e njerëzit për agjërim për Ramazan është vetëm fillimi. Unë ju them që vazhdojeni rrugën që keni nisur në Ramazan për ta vazhduar atë deri në Ramazanin tjetër dhe kështu Ramazan pas Ramazani për të përmirësuar veten deri në momentin kur do të ndalojmë në stacionin e fundit, në stacionin e ndërrimit të jetës, se askush nuk është i përjetshëm. Të gjithë do të shkojmë prej kësaj jete, luma i që lë gjurmë pozitive, që lë gjurmët e tij në këtë jetë, të cilat do t'i ndjekin brezat që do të vinë, sepse kjo jeta është si puna e trenit, që po nuk ndalon në çdo stacion, po nuk zbritën njerëzit, nuk mund t'hipin më të tjerë. Kështu edhe puna jonë, jemi kalimtarë në këtë botë, kjo botë është kalimtare, mos jini lakmitarë të kësaj bote, sepse është thjesht kalimtare, edhe pasuria na duhet, jo se nuk na duhet, se njeriu ka nevojë të jetojë në komoditet, të mos vuaj, të mos heqë i keq, por nuk është pasuria gjithçka, nuk është lumturia më e madhe pasuria. Gjeni lumturinë tuaj tek krijuesi juaj që ju ka dhënë jetën. Faleminderit shumë e mirë si gjithmonë. Faleminderit shumë. Faleminderit për ju. Nis një urim, një mesazh sensibilizues për këtë ditë më dha. On me vazhdu me patjetër ashtu do e vijojmë, po. Kështu zonë jeni. Po Ramazani shumë njerëz e trajtojmë se kur një kohë shkurt që e marrim në frolloj, se zimë më thonë shepo byst, që rritën shumë me iman, me veprime të mirë, tani mas se thonë përfundim në namazë e Ramazanit, këthejnë prapë që ishen konë, po Ramazanit sa ma shumë një me përdorë për ndryshim jetësore, efekt jetësore, kur një njëre për shembul e ka qëllimin me nal duhanin ose me nal fjallë banale ose me ngrit ma shumë namazin me falë, që mas Ramazanit me vazhdu hala që ka pas prej fillimit e Ramazanit qëllim me mbri. Është e vërtetë. Unë të falenderoj shumë për të kaluar tek Adela, për të marrë edhe nga Adela e bukur urimin e përgjithshëm për muajin e madhërisëm të Ramazanit, por edhe për fitë e Bajramit. E që jemi ndër ditët e fundit, unë do thoja që gjithmonë përfundimi i një vepre është ajo që shihet. Një vepre do të thënë shihet se si bëhet përfundimi i saj, kështu që edhe ju që se keni pas ndërmend ose më dyshje ta bëni, janë netët e fundit cilat u përmendën që janë ndër netët më të mira të Ramazanit, kështu që uroj që të mund të bëni qoftë një ditë është më mirë se asnjë ditë, ose nëse do bëni një tester, ose nëse kërkoni ndihmë, mos nguroni të merrni ndihmë. Unë dua t'ju uroj që të gjithë veprat e bëra gjatë këtij muaji, e gjithë disiplina e bërë gjatë këtij muaji, e gjithë mirësia që edhe zhvillimi dhe rregullimi i karakterit secilit prej jush këtë muaj t'na vazhdoj për gjatë gjithë vitit. Edhe gjithashtu dua t'u uroj specifikisht njerëzit cilët mbase nuk vinë nga një familje muslimane, mbase nuk e kanë rrethin e tyre social e musliman, mbase e kanë pas të vështirë të adaptohen për një Ramazan sa më të begat edhe në qofë se janë musliman të rinë për të vazhduar, do me thënë, në fenë e tyre sa më letë. Dua gjithashtu të përshëndes të gjithë muslimanët ku do që janë edhe të bashkohen për në lidhje me pjesën e besimit, të Ramazanit, të Bajramit, të kenë lutjet pranuara dhe mirësi në gjithë vitin. Kjo është diçka që doja më shumë ta prek tek pjesa e njerëzve cilët kanë humbur njerëz të dashur, njerëzve cilët gjejnë vështirësi në agjërimin vetëm, këto njerëzit të cilët janë ata personat më të varfër të shoqërisë. Për këto është Ramazani, përveç se është për të gjithë ne, është veçanërisht për shtresat ose për njerëzit cilët e kanë zemrën të lënduar ose kanë probleme të tjera financiare. Ndaj, një urimi veçantë shkon më shumë për këto njerëz, edhe një urimi përgjithshëm për të gjithë muslimanët
Zoti ju a pas pranuar të gjithë veprat e juaja. Unë falenderoj shumë. Falenderoj shumë të gjithëve ju që ishit në këtë natë veçantë, në këtë puntat veçantë të personazhal. Në Albyki TV që ka qenë është dhe mendim Zotit do t'jetë gjithmonë dritarja shqiptarve, pa dallim feje e ide absolutisht. Ne jemi këtu për qenë gjithë së bashku. Kemi një Zot, vetëm një Zot na drejton në mënyra të ndryshme secili nga ne e përqafon Zotin në mënyra të ndryshme, por është e rëndësishme që ne jemi gjithmonë së bashku. Dhe keni dashurish një shembull konkret, unë jemi takuar rastësisht, por shikoj e vijojmë vazhdojmë shoqërinë tonë për shumë vitesh në perfeksion. Unë falenderoj pikrisht Zotin e madh që na ka bashkuar dhe e vazhdojmë shoqërinë me pastërtinë më të madhe. Besoj se kjo gjë është më e bukur apo jo. Jen, është një gjë e veçantë që ju kam njohur. Tashmë kemi edhe dy miq të tjerë në mesin ton, që unë i falenderoj përzemërsisht sërish, dhe duke shpresuar që takohemi sërish në gjërat bukura, jo vetëm në jetën e përditshme, por kryesisht edhe këtu në Albyki TV. Ju faleminderit shumë për ftesën, si gjithmonë është shumë kënaqësi të vim këtu, të jemi me ju, me Ylberin, me Lisin, është një kënaqësi e veçantë. Gjithmonë që jemi. Qërë se jemi njohër dhe jemi sot shumë. Hapni dyert për shqiptarët në Perëndim, dhe uroj që televizioni juaj të rrisja të hapësirën që a imbulon për të qënë më pranë shqiptarve për të gjitha problemet që kanë dhe fatkeqësisht shqiptarët kanë shumë probleme. Dhe njëherë ju uroj të gjithë muslimanve, të gjithë shqiptarve kudo që janë dhe veçanërisht atyre që kanë agjëruar, gëzuar festën e Bajramit që është së shpejti. Gëzuar, faleminderit me gjithë mirat për gjithë secilin për ju. Dashur teleshikues, ne kemi kryer këtë puntat shumë veçantë me këta tre miq të veçantë. Ne do të jemi sërish së bashku të shtunën e ardhshme. Agjërim të lehtë për ata ditë që kanë mbetur, për gjithë ato agjërues, dhe Zoti ju apranof sakrificën tuaj dhe gëzuar e për shumë vjet Fitër Bajramin. Bashkë natën e mirë. Takojemi përsëri bashkë në prezantimin e një tjetër projekti nga Orion Construction. River Residence, era e re e stilit urban. Arkitektura moderne, hapësirat e gjelbra, distanca nga rrugët kryesore dhe statusi i rezidencës janë element që bëjnë diferencën. River Residence ofron ekspozim maksimal, teknologjia avancuar, zona të gjelbra dhe mjedise rekreative, infrastrukture plot rrugore edhe me ndriçim, mundësi parkimi me 2 kate në tok, aksesi me njëhershëm në bulevard dhe në oborin e brendshëm të rezidencës. Ndodhet në një nga zonat kryesore të kryeqytetit, buz bulevardit Migjeni dhe bulevardit Jeanne d'Arc, ka akses të menjëhershëm në unazën e madhe dhe të vogël të qytetit. Kjo zonë ka një potencial të jashtëzakonshëm zhvillimi. River Residence, era e re e stilit urban.